Një problem pas gjithje. Kështu e quajnë banorët e zonës e plazhit në Durrës problemin e kalesave hekurudhore të paruajtura. Në Durrës ekzistojnë shumë prej tyre, të cilat përbëjnë rrezik të vazhdueshëm për kalimtarët dhe drejtuesit automjeteve. Zona më problematike është segmenti nga sektori te Uta deri tek shkëmbi i Kavajës, përgjatë të cilit vetëm njëra prej kalesave është e ruajtur. Të tjerat vijojnë të jenë një kërcënim i vazhdueshëm për komunitetin. Banorët janë të indignuar, pasi asnjëherë nuk u gjet zgjidhja këtij problemi. Po çfarë them un tani të rrezikuar jemi, po çfarë do bëjmë? Ktu do kalojmë. Një herë shohim trenin, një herë se shohim, pleqi jemi tani fillojmë edhe nuk ngjojmë mirë. Të rrezikuar, po çfarë do bëjmë tani? Këto kushte kemi. Ja këtu një ditë është përplasur makinat. Ai treni duke ardhur, ai bëri të kaloj e mori përpara përplasje atje. Makina shkoi kot, po shqyr që shpëtoi. Është e nevojshme. Po me fillimin e sezonit turistik, rëndohet ky problem? Pasi shtohen njerëzit. Po ta merr mendje, është afër mendjes. Gjithnjë në këtë gjendje ka qenë kjo kalesë e paruajtur? Gjithmonë kështu e pa, ashtu. Po rrezikohet se ka që nuk dëgjojnë mirë, ka që janë normal. Rrezikohet, normal që rrezikohet. Gjithnjë kështu ka qenë kjo kalesë e paruajtur? Jo, gjithnjë. Gjithnjë kështu ka qenë. Po në sezonin turistik bëhet problem? Më keq akoma. Se janë me fëmijë, janë më shumë familjarëvin. Rrezikohet. Akoma më shqetësuese bëhet situata në stinën e nxehtë të verës, ku në këto kalesa shumë fishohet numri i këmbësorëve, të cilët janë krejt të pambrojtur përballë rrezikut të trenit.